Ditët e pranverës tashmë kanë trokitur dhe banorët e zonave rurale kanë nisur si bletët punëtore të merren me punët e stinës. Kemi udhëtuar drejt fshatit Labove Kryqit. Rruga të cilën kemi përshkuar për në këtë zonë është magnitëse gjatë kësaj periudhe. Kështu e veshur nga bimësia, ndërsa fshati që me shikim të parë ka një pamje piktoreske. Vështirë se mund të gjesh në Shqipëri vend tjetër ku vizitori mund të lumturohet me trashëgimin kulturore dhe historike, më mirë se në Labovën e Kryqit. Ky është një fshat me histori të lashtë, i cili ndahet në dy lagje. Thuhet se Labova u quajt e Kryqit, kur perandori Justinian i dhuroi kishës së këtushme një kryq. Duket qartë se ky fshat historinë e tij e ka të ndërthurur me arkitekturën, e kjo dallohet qartë nga kisha, por edhe nga mënyra e ndërtimit të shtëpive. Banorët këtë periudhë merren me të mbjellat e stinës. Të gjithë produktet që ofron ky fshat janë bio, që nga bulmeti, mishi i freskët, perimet dhe frutat stinore. Vendasit thonë se kjo është periudha më e bukur për ta, edhe pse janë shumë të ngarkuar me punë. Ata pohojnë se në fshatin e tyre nuk qëndron asnjë njeri pa punuar, edhe banorët më të moshuar i gjenë për kopshte, duke u marrë me shumë llojshmëri perimesh. Stina mirë është. Me punë të buksis, kush ka me punë të shpis, si punat me me biznesit, kush është me blektorin, nuk qëndron njëri pa punë. Në fshatin tonë nuk qëndron njëri pa punë. Të gjithë njerëzit punojnë mbi 70 vjeç, deri në 80 vjeç, vetëm me të ardhurat tona, do me thëmë, jetojmë, ndërtojmë, shijojmë. Ska shumë tani pak, e mosha tonë, e një dy të rinë që kanë zënë baruar shkollën e lartë, kanë zënë në punë ku kanë mundu, ku kanë baruar shkollën e tyre. Të stinë ka lezetin e vetë, kjo është më stina me ngarkuar për ne se po punojmë dhe në koshtra, në bachera, këtemi ne, po punojmë dhe në vreshta, në rush. Êshtë e lotëshme, po është e kënaqshme. Ne mbjellim na të gjitha, kemi një 5-2 lim vreshtë, mbjellim patate, mbjellim qepujkën për veten tonë, mbjellim zarzavatet për veten tonë, jo po kemi filluar bëjmë kultivimin e jo të sallatorit që e vëmë në kubiqe, jo të domates, të specit që ta nxjerrim që ta vëmë në baçe. To vetëm për veten tuaj ja. Un bëj edhe për gujdat. Banorët që janë aktualisht merr me bujqësi, blektori, do me thonë, ka që edhe mund t'i shesin, ka që edhe ndihmojnë edhe bujtinat, me që ushqimi dhe çdo gjë, produktet janë bio, edhe turistët i preferojnë bio, kështu që është mundësi shumë e mirë. Tani ishtë da i në pension, kam një 5-6 li, i krej në që këmbas dite, ja to, vëm dhe në që në i patate, në i kjep sa për vetën tonë edhe. Ata tashmë jo vetëm që po vazhdojnë përgatitjet për sezonin e ri turistik, por kanë filluar të mirëpresin edhe dallandyshet e para, vizitorët e parë që kanë përzgjedhur Labovën për të zbuluar. Turistët vinë tek ne tashmë në çdo stinë të vitit pohojnë banorët dhe janë të shumtë në numër. Ndaj dhe ne përgatitjet i kemi filluar herët. Ata shtojnë se vizitorët të cilët vinë nga vende të ndryshëm të botës, zgjedhin fshatin e tyre për shkak të mikpritjes që ju bëhet, historisë dhe kuzhinës vendase që ju ofrohet. Kanë filluar te bujtina tutje që është që kanë mbaruar vajti 3-4 vjet. Ai është i pa pushim, domethënë, i pa shterur. Ka edhe që nuk i mban dot, kaq ngarkes ka fshati. Po ju keni patur prenotime për këtë sezon? Po, kemi patur. Kam filluar këtë sezon, që në aprilit dhe deri në fund të aprilit kam ja 4-5 grupe. Po jo me 2 grupe me 10 veta apo me 15 veta, që nga 30, 25, 60 kam pritur vjet, edhe si vjet me kaq e fillojta. I kemi të gjitha bio të fshatit. Dhe porosia më shumë e tyre vjen në qendra, si për shembull, ata mund të jenë për shembull për darkën e Gjirokastër. Këtu kanë rezervuar për shembull ato që prodhojnë, që bëjmë neve. Jo zalcën e kosit, jo djathi me njom, jo birjan me patate, për shembull, se kanë gjenë në Gjirokastër, jo një gjë tjetër. Sallata jeshile është e pashtershme.
Peri me skare, e vitin e kaluar, i bëm të kjo avli këtu, nëse shikoj kemi në sistemi me Sipër, ne e mbarim në 65 veta. Ne kemi ardhur ditën edhe 120 veta. Dikujta, si për balonim do të kishin kërkesa. Spanjollët, dini një gotë raki, një njeri ose dy veta, dhe këndoni këngën e rakis për traditën dhe për fshatin. Nga viti në vit në këtë zonë po hapen bujtina të reja, edhe të rinjt po shikojnë këtë fush me interes për hapjen e bizneseve të tyre, por edhe për të rivitalizuar vlerat, traditat e jetesës e të tjerë. Familia Memo është një ndër ato që prej disa kohësh ka zgjedhur që shtëpinë ta kthejnë në një banesë mikpritëse për vizitorët e huaj. Banesën, më shumë se 200 vjeçare, ata tashmë e kanë vendosur në funksion të turistëve që vizitojnë zonën që po josh vendas dhe të huaj. Zonja Eleni dhe bashkëshorti i saj na tregojnë se si nisi ideja për të çelur një bujtinë. Ata thonë se veç katër dhomave që ofrojnë për vizitorët, kanë hapur në banesën e tyre edhe një lokal për të ofruar edhe ushqime tradicional të zonës e tyre. Kemi filluar, ja si po e shikojmë, po fillojmë, po mbarojmë lokalin, kemi 4 dhoma për të mikpritur turistat. Jo vetëm Beharit, po dhe Dimrit. Neve përgatitjet i filluam para ditre muaj. Mungesa e punëtorve, nga bëri që tani në kjerdi prilli nuk i kemi sistemuar akoma. Për gujtën e parë, themi se do të sistemojmë tek dhomat që kemi bërë. Gujtat dhe stimulimi që na bë gujtat se erdhen të pronovonin, për shumë donin të flinin në Dimër, në periodën këtë do vinin, qenë këmbësor që vinë nga zona Libovë, Labovë do venë në Lungji, së Gopull Saraqinishtë, dhe na erdi këtu tha unë dua dhoma për të fjetur. Ata preferojnë fshatin për produktet bio që ofron, pohojnë banorët. Dhe duket se ngelen aq të kënaqur sa që nuk duan të largohen aq shpejt. Kjo ndërkaq u fal kënaqësi edhe vet banorëve, të cilët nga viti në vit ofrojnë për tashmë lëshmëri gatimesh tradicionale. Gatimet thon ata u pëlqejnë më tepër. Ata preferojnë djathin e njom, salcën e kosit, byrekun e zonës, lakrorin e të tjerë. Ikin shumë të kënaqur. Ka grupe që ikin dhe me këngë. Ikin dhe me këngë. Janë shumë të kënaqur. Ne vetëm bëjmë gjëra saçi, jo byreqe, jo lakrore, jo tav patate, jo tav pilafi në saç, që të duan. Ne nuk i bëjmë se i bëjmë neve, ne i bëjmë që na thonë gujdat më lartë në Tirana, ku mblidhen gujda që vinë. Pra, na pronon tradicionale? Po, gatime tradicionale, se s'ka kuptim, unë të bëj gatimet e Tiranës apo të qyteteve të tjera, kur jam në fshatin tim, në vëndin tim. Kur të vinë i radhën tjetër, se i kemi në Rëmuje Sipër, do t'i gjeni i gjirat si që janë. Do gjeni djathin e njëmë të varur në nap, do gjeni salcën e kosit. Këtu kërkojnë vetëm bion. Zhtoj njëri kjeve, nga Tirana, nga bëndë dhe uja. Bireku me lakra, bireku me kungu, bireku me loj të ndryshme, lakrori. Problemet janë të zgjidhura, ne vetëm bio kërkojnë. Veç produkteve të huaj duan të prekin terenin e bujqësis dhe blektoris nga afër. Duan të mësojnë nga banorët të miren me punët që ata bëjnë për ditë, që nga mjelja e bagëtive, bledhja e vezve të freskëta, përgatitja e nën produkteve të bulmetit e të tjerë. Banorët thonë se ata janë tepër të interesuar edhe për të eksploruar terenin, pasi ndërta ka edhe biolog, historian, arkitekt e të tjerë. Do milen bagëtit me turista, se ashtu në thanë që do vinë turistat të milen bagëtia, se kanë qefë dhe ata e duham këtu, i kemi domendat të tërap, që na i kanë kërkuar grupi i guidave, unë i kam zirë për shumë vizita të Kalaja, të Likjeni, të Katavaret, të gjitha këto i kemi gjegjësur me këmë, me këmësorët dhe ka guida për shumë që venë për të parë të erenet. Kanë ardhë dhe biologë, me të historian, biologë dhe me të që shikojnë se që ka, që nuk u ka, që ka Sherebel, ka Rigonin, ka tjetërën që u duen dhe ashtu. Unë tha për shembull, njëri vetëm Rigoni më tha, unë e mbjell në Baçi, tha, po se ka aromën e këtij.
në Francë. Vinë në rinë këtu dhe pisit. Kush ka daja, kush e kisha, kur është ndërtuar kjo, kush... Sa banorë ka, kush e qëfisa ka, kishte... Më përqenë shumë. Më përqenë shumë, bëjnë dhe to bujtina që jam ndërtuar tani, nuk ka në vëndë këpër vetë. Bujtina dhe poshme ndërtuar një bujtina madhe, qipë, bujtina këtu, po përpëndon, hapet këtë ditë. Labova është një fshat i vjetër, thonë banorët, të cilët tregojnë ndryshimet që ajo ka patur vit pas viti. Ata shprehen se këta ndryshime janë tepër të mëdhenj, që nga bujtinat që janë hapur, ndërhyrjet në përmirësimin e kushteve të jetesës e të tjerë. Megjithatë, një gjë duket se nuk ka ndryshuar. Banorët, edhe pse kanë bërë ndërtesa të reja, përsëri kanë ruajtur originalitetin e ndërtimit të banesave shumë vjeçare. Ata pohojnë se ato nuk kanë ndryshuar dhe se kjo është veçantia dhe bukuria që Labova ofron. Ndryshimi ka shumë e madh. Këtu po ndërtohen dhe ndërtohen shtëpirat moderne, bujtinat, shtëpireja me të gjitha llojet e kunditave. Kjo ku lëput ujtë bërna në fshatë, në 73. E të lejle më sot, gjithë ditë më mirë, përhesën puna në davo. Kultura, pasërtia njërë, kresoria pasërtia, me tëra traditat, por ushqimet, gjithë të themu, ujtë është baza, si Paris i obilë, për mund, ndryshimet. Kënë është të edhe të dishin, edhe në deni të jetet e kam qikrë të kështetë edhe të e këtaj partije. Edhe din ndryshimet të të rëmëra, si të ndryshon gjdo dit edhe gjdo orë. Edhe si do mos të vitet e fundit, ndryshimet të mëla janë bësh. Labova tani morin që kështë zhvillim. Filluan këto bëjtina dhe ovin turista që amet në gjithë bota. Shumica e të rinjve ja larguar në emigrim, por duket se ka edhe nga ata që kthehen. Disa kanë familjarët aty dhe vinë shpesh për të vizituar, ndërsa të tjerë vinë dhe investojnë të ardhurat e tyre në Labov, me perspektivën e zhvillimit të fshatit fal agroturizmit. Banorët thonë se zhvillimi i turizmit duhet i bëjë të rinj që të vinë në fshatin e tyre dhe t'i kthejnë sy drejt hapjes së bizneseve në funksion të tij. Faktor i kthehem shumë shpesh sepse këtu kam prindrit, këtu jam rritur, normal një herë në muaj vi vizitoj, shkoj prap, kështu vazhdoj domethënë. Prindrit domethënë punojnë këtu, kanë në vreshtari, merren me bujësi, kështu që ftohen të mjaftueshme për të vazhduar jetesën prindrit. Si do ta cilësoj Labovën? Po Labova mendoj se është një pasuri më vete për shkak se ka një kishë shumë vjeçare, e cila është shumë e vizitueshme. Kemi kalan gjithashtu që është që në periudhën e ilirve. Është një mjedis shumë i bukur me gjelbëri. Dhe me thënë turistet janë po vinë gjithmonë në rritje. Është një mundësi shumë e mirë edhe për banorët që janë këtu, duke qënë se janë hapur dhe dy bujtina, tre madje dhe një në Labovën e Sipërme. Kjo i ka të tërhequr edhe më shumë turistët, duke hapur bizneset të tila si lokale, restorante, duke qënë se edhe turistët si shtash janë shtuar. Është në që mundë si shumë e mirë për të investuar për vetën e tyre këtu, edhe mos të ikin jashtë, sa më shumë rini këtu. Mirë kita është dashuria. Njerëzit në çdo vend që janë, për shembull në Bujtina që fillon, dalin në fshat dhe kënaqen me ambientin, me erën e pastër, me fëmijët e rrugëve, se na vjen mall se s'kemi dhe fëmijët e tan, të tonit këto të fshatit tani dhe na vjen të huaj dhe kënaqemi me të huaj. Gjallërim, çdo gjë është gjallërim. Vjet bile kanë ardhur qiamet. Turistët të huaj nga çdo vëndi botës. Po si vjetë si janë pritë shmërit? Kanë ardhur e tani, po edhe të vëndas vinë plot, se unë kam bëjtë, është ajo bëjtina atje, edhe unë kam shtëpinë dhe në vete. Të kësërë në fshatë, të rinë me prindrit, më të nalën vetëm. Punë ka plot, punë ka plot. Nuk gjerë një njeri të marrë një rëgatë, që më që atinë, që më shëpë 80 vjetë që jam, të marrë të bëjnë një punë të vogëlë. Në këtë fshat ndërkaq që nëse e viziton nuk mund të mos flasësh për kishën. Është një ndër kishat më të bukura bizantine në Shqipëri, e cila i kushtohet shënmërisë. Kisha është ndërtuar në 554-ën në kohën e perandorit Justinian. Struktura e kishës rezistoi deri në ditët tona dhe për shkak të rëndësisë së madhe që ka patur kjo kishë për këtë fshat, vetë fshati e mori emrin e kishës dhe quhet Labova e Kryqit. Kisha u restauruan nga Ministria e Kulturës në 2018.
Fakti është që e tregon kisha e 554. Kjo është ndërtuar kisha. Tjetër ka qenë labo, që qëtë labova e kriqit e rrëndi. 554, e ndërë me sot, kjo kish është mbajtë për vetëm nga fshati. Vetëm nga labovit. Dhe kote e fundit që e riparuan e rashtoruan shteti. Po për historinë e kishës, pjesën? Historinë, pjesën dhe katë shkullë. Bërduar në 554, na justë janë i parë, edhe kada e në arqiduke cifër. Kjo është, është nërduar dhe është mbajtë për vetëm nga fshati. Me burimet e shumë turistik, me trashëgimi kulturore dhe historike, fshati Labove Kryqit është cilësuar gjithmonë si një parajsë e vogël rrëzmalit të Buretos, duke qëndruar hishëm aty si një verandë gjigande përballë fushës së Drinos dhe qytetit të Gurtë.